Unë jam djali i njanit prej që ka shpetun, ka pas fatin të shpetoj këtu, djali i qëf Likës, i qëf Ademi. Që në atë mosh, në atë kohë, kur është mbledhë në këtë vend më bom batare prej Serboslavëve, ka qenë baba im vetëm moshën 19 vjeçarë. Kështu që i vetëm i falë shëqënijës që i ka pas për rreth, edhe gjetonijës e të madhit zëtë, ka shpetuar. Kurse 54 tjerë janë martirë të asaj kohë e të kësaj kohë të sëqme. Lash zoti, veprat e tillat mos përsëriten kur nga në miqë tanë që i kemi për rreth. Rezistenca e popullit tonë në përsheku është gjithmonë ka dhonë dëshmor, ka dhonë martirë të cilët populli nuk jarë. Kjo ngjarje që na sot po e shënojmë me zbulimin e kësaj plake, shënon vrasjen e 54 martirëve të cilët janë nga këto fshatra për rreth. Jenë vrarë këta martirë vetëm se kanë përkra luftën e Azembetës për shlirimin e trojëve shqiptare. Kjo ishte një vazhdimësi e përpjekjeve të popullit tonë për mos me qëndru në thundrën e okupatorit sërbë. Sepse në vitin 1912 u shpallë bavarësia për një pjesë të teritorit shqiptar, nësa shumë pjesë të teritoreve të kombit ton kanë mbetë të pushtuara. Prandaj edhe kjo është kjo kujtes e këti populli sëd e këtyne 54 martirëve shënën një ngjarje të madhe, sepse populli nuk e harran atë që ka ndodhë në përshekuj në kërkim të lirisë të cilën sëd po gëzojmë. Faleminderit shumë. Edhe shtojmë, se shpejti biseduam me kryesin e fshatit Amanek, me Feriz Hajrizin e të tjerë, që kësaj plake do t'i bashkangjiten emrat e gjithë këtyre martirëve, të 54 martirëve që kanë ra për të mirën atë dheut, për të mirën e përgjithshme të kombit tonë. Dhash zoti, thash edhe herë, mos përsëritet të gjanë keqe, mbi kombit tonë. Lavdi gjithë martirëve, edhe faleminderit për gjithë këtyre që kanë bërë kontribut. Respekt. Unë jam protagonist edhe në vitin 91 kur e kemi ngritë kapitalin në Ulzisht atje në vendin e ngjarjes ku i masakruan ata. Mirë, por në atë kohë kanë qenë këtë çera rrethonë dhe çera kushte. Kushtet e okupimit, kushtet edhe financiare, ekonomike, mirë po vullneti i qytetarëve të fshatit Amanek, bile atëherë ka qenë edhe shumë më i madh vullneti dhe pse ishëm ne në okupim, vullneti për me bon një shaj të kësaj masakre, ka qenë shumë i madhë. Ku lënd të cekë të përmendën, njështë kanë punuar vullnetarisht me javë të tëra. Une me të ndjejnë Hasan Kastratin, tri javë ditë që jemi ndalur reshturit duke punuar për me bon një shaj të kësaj masakre atje. Mande kanë kryer punë vullnetare, ndjeri Haji Mehmet Krasniqi, Gani Haliti, Rushdien që i ke prezentu, dy Brahimet, Brahim Shola, Rahim Bajrami e shumë qytetarët e tjerë. Dërsa, tash me iniciativen e disa qytetarëve, ka qenë kërkes që ta rindërtojnë nga i vend, nga që ati o prunë private dhe o malë, nuk po shifet, nuk po vizituat, është lonë. Onash, kërkes e disa qytetarëve ka qenë që ta zhvendosim, pra nga e pjesë të qesim këtu. Ne sot jem duke bo zbulimin për krisht me këtë datë, sepse edhe atëherë me 28 në tërë të vitit 1991 kemi bërë zbulimin atje të Ulzishta, mirë po nuk i kemi kryu këtë punët, nësë të të bëjnë zbulimin, ka hala punë për të përfunduar atu, e jemi në proces të verifikimit të emra. E falenderoj edhe Basin Haxhi që e kemi prezent sot, i cili i vetmi baba i ti, si 19 vjeqar, i ka shpetuar kësaj masakre makabre. Për ndajnë bashkëpunim, me Basin Haxhi në e ka dhonë shumë dhe ide që mira, besoj që jemi në proces të verifikimit të emra. Dhe momenti që ti zbulojmë, edhe nëse smujmi krejt, të pakten që ta që mujmi zbulojmë, mujmi me vendos një plak tjetër mi këto të shkruar me emrat të martirëve. Pra ndaj, edhe pse kanë kalu 105 vite, aty është dherë gjak. Aty është do masakër. Që e masakër ka qenë udhë rëfës, që sot
na kemi qytetëri. Që e masakër i ka frimzu njerëzit dhe ka shtuar rrejtën ndaj okupatori, sepse ata janë vrarë vetëm e vetëm se kanë qenë shqiptarë. Vetëm e vetëm se kanë pranu, se kanë pranu pushtimin në një farforme të servisë. Prandaj, një zona që e thojnë, jo po kanë ndodhë mëtja, jo, që është tek, mirë po, masakër në masakër. Nëse ne e harrojmë të kalurën, mund në përseritit fatkeqësi. Prandaj, shumë pëndihë e mirë, dua t'i falenderoj të gjithë ata që kanë kontribu, do shta prej këtë dikush, për nuk kam qore, pa i vequ disa emna. Po, nuk kem qore, pa i vequ disa emna. Si për shemë, dhe kemi të hirëshonin që vazhdimisht në përkra. E kemi rizë të filë Krasniqin, që vazhdimisht në përkra. Se fundëm e kemi Januza Dem Kastrotin, që vazhdimisht në përkra. Punë vëndetare ka kry me fael, Sali Regje dikun bi 500 euro vlerë që tu ka kry punë vëndetare. Skender Haxhi Krasniqi kret i ka bu instalimin e dritave që dikun bi 200 euro është ajo punë. Nuk kam çore pa i falendëruar. Dorsa prej këtij kush, po nuk kam çore. Njerëz që kontribuojnë duhet me i falendëruar. Edhe me çek. Dorsa prej këtij kush, dorsa mos prej. Prandaj tash jemi kemi orë në procesin për zbulimin e pllakës. Unë do të munduhem me përfshin lagjet. Mos pori ftoj Basin Haxhi këtu si protagonist i babes ti që ka shpëtuar kësaj masakre, Blenim Krasniqi që familje të shmurit, Brahim Ukën përfaqësues i lojëve të Shalve, a dhe më cipru? Beqir Avdi Krasniqin përfaqësues i lojëve të Mesit, edhe Nësret Haxhi Krasniqin përfaqësues, Nësret njerës që kanë kontribu për të mihru. Njerës që ka kontribu, Isa së është këtu, njerës që ka kontribu. Njerës që ka kontribu. Edhe pa e ka dem Kastroti Lojës Kastratve. E kemi pa e kënë të? Hajde. Bësja që, bashkarisht du të bëjmë zvërimin e... Respekt. Nësë. Në pun të bëjmë një minut në dërën. Juftoj që të bëjmë një minut në dërim edhe për martirët që jemi këtu. Lavdi! Lavdi! Pra duke i falendëruar të gjithëve për gjithmorja me kash e konsiderit të mbyllur. Hajde kur të me vendurë të ule. Hajde ka dalë. Hajde gjithë, të vendurë të me shtë ule. Pra duke falendëruar të gjithë për pjesëmarrje, edhe në herë urime festat e 4 festat e nëntorit, lavdi të gjithë të rënve, dëshmorëve, martirëve, të gjithëve të rënve për dinjë në Kosovë. Falendëruar për pjesëmarrje. Duar falendëruar shumë për ju në drejtë. Ali po nuk kështë në vetik të pravë në ajo. Ali Rënisat e.